Aqja qoftë mbi ju, vëllezër e motra. Dëgjoni disa fjalë. Sot dua të kuvendojmë pak bashk. Sot them t'i kthejmë pak sytë mbrapa. Ka 11 muaj që në ka zënë një përgjumje e frikshme. Kemi rendur kaq shumë dhe se dim pse kemi rendur. Ashtë marë fryma duke vrapuar, papushuar as një qast. Ajo që duhet u themë sot, është të ndalojmë pak. Të mbajmë frymën, të pyesim veten, pse jemi robëtuar kaq shumë. Na janë lodhur zemrat nga frika për të ardhmen. Nuk i kemi dëgjuar as një herë rënkimet e zemrave. Tani nuk na mbetet kohë të endemi as të gënjejmë veten. Jemi rrapatur nga zënkat, nga mërit. Pak kemi busqeshur, apo më mirë të themi, as pak. Jemi harruar fjalët e mira, mëshirën, butësinë, po dashurinë. Oh, sa pak i duam njerëzit. Dhe se vërejmë se kështu s'duam as veten, por kujdes, motra e vëllezër. Daloni pak. A e kemi menduar se do të dalim para Zotit? Çdo t'i themi kur të na pyes? Po, do të na pyes, o njeri. Ato dhimbësën buzqeshjet e mirësit? O njeri, unë do të shkoti mjaftushme. A u kujdeset i përkohën tënde, apo u sorollat e pa e ditur pse, çdo i themi, pra çdo i themi, se atë dit të jemi sigurt, shtangen gjuhët e flasin zemrat, atë dit vrapimi ynë sorollatja jonë nuk kanë gojë. Dhe me që kaluan 11 muaj, e nuk e ngrita do të zërin të buqast në kraharorët tanë, këtë muaj nuk do të heshtë. Nuk do të heshtë se kam frikë se zëri s'do më bindet nesër. Do shta nesër, zërim s'do të flasë as me mua. Po vjen një muaj o vëllezër e motra, një muaj i madh, por jo i gjatë. Shpesh herë, më i shkurtër se të tjerët, një muaj i lehtë vjen pa u ndjerë, dhe po nuk e hetove shkon pa u ndjerë si erë pranvere. E zorë se vjen prapë tek ne, muaj i madh i Ramazanit, muaj i faljes, i mëshirës, lëmoshës e dashuris, muaj i mirësive të ralla, i begatimit të familjeve tona, në të lindin shpresat dhe i ushqen. Muaj i natës së kadrit, ndaloni vëllezër. Këtu shkruhen fatet tona, nata e kadrit sa 1000 muaj. Ose eran, vëllezër, një muaj dhe 1000 muaj brënda ti. Mos mendoni se ky është një muaj i ran, di vështirë, jo, vëllezër, jo. Ne i kemi mes nesh ata që e duan, që agjërojnë këtë muaj. A mos jemi në më të dobët, apo a mos jemi më të vejër, base të dytën kam frikë. Por ky muaj do t'ikë si një ëndër, o vëllezër. Kam frikë se do të pendohemi, kam frikë se do na lërë të pavëmendshëm, ndaj ngriu, pritë i gëzuar mysafirin që vjen rrallë, ndriçoje fytyrën me buzqeshje, mësoj të tjerë të buzqeshin si ti, duaje të mirën dhe jetoje, dhe në fund, festo, ti patë një fat të mrekullueshëm, vëlla. Ti sot ke një mik më shumë dhe në fund thuaj, u dhe mbar, o mik,
unë po të pres që ti të kthehesh sërisht. U dhe mbaro mik, mua që tani po më merr malli për ty. Sa na ka dërmuar ky rrëmbim të cilit po i ngram për mendore. Sa të pakujdesshëm jemi ndaj thirrjeve të zemrës. Po buçasin krahërorët, po shëmben muret e tyre. A ka ndonjë vesh të dëgjoj këto lutje? Zemra kërkon të zgjohet. Se erdhi Ramazani, ky mik i rrallë, hapja zemrën dhe ashtu do pritur ai. Tani e keqja është ngujuar. Dil nga burgu i vetes tënde në këtë muaj të madhrushëm. Njeriu rilinde fisnikrohet, fluturon si zog i lirë në hapësirë, fluturon aq bukur sa e kanë zili gjithë shpezet e malit. Mos e ndro zogun me gurin, mos e gurzo zemrën, a mos mendon vallë se ky muaj është shtrëngim e privim për ty? Jo, jo vla, jo. Ty të shëdhën mundësia reale për të ngritur në shkallët më të larta. Më i bukuri, më i buti, më i miri kërkon të ta zbukuroj jetën. A nuk është vallë më katë të mos i përgjigjesh kësaj thirrjeje? Prandaj bëj mirë. Sa do të thuash? Pak. Madje një grimcë në paç mundësi. Lëri gjurëmët e tua në zëmrat e njerëzve, se në rërë i fshin shpet dalka. Brëndësoj atmosferën e këti muaj. Jepi jetë jetës tënde, e do të shohësh se nesër do të marë mali për të, pa u larguar ende ai prej teje.